Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot po pregatisim domate të zeza të mbushura me qofte. Do ju nevojiten 2 domate të zeza, pak më të mëdha, 1 qep, 1 spec, disa domate sherry, qofse nuk keni mundet edhe domate të thjeshta, 500 gram mish viçi i bluar, 1 gotë e çajit me thërmia buke, 1 gotë e çajit vaj, 2 lugë gjelle, salt, domatesh, 1 vezë, një lukë gjelle gjalp ose margarin, pak piper të zi, një lukë kafeje piper të kuq dhe një lukë kafeje kryp. Dhe ne vazhdojmë me recetën. Të parat do fillojmë që t'i punojmë domatet e zeza. Do marim dhe do largojmë kapakun. Në një enë kam shtruar ujë, në të cilin kam hedhur kryp. Domatet e zeza do fillojmë që t'i presim në copa të holla. Dhe kështu dhe i fusim në ujë që të rinë pak. Në një tigan, në zjarë mesatar, do hedhim vajin. Një pik do e lëm për qoftet. Presim që të nxehet vaji dhe pastaj këtu do shtojmë domatet e zeza. Domatet e zeza janë ende duke pushuar në ujin me kryp. Tani i marrim dhe i përgon. I përgon nga pak, nga të dy anët, nga një minut. Sa të zvuten, që të kemi më të lehtë për të mbështjellur. Pra domatet e zeza pinë shumë vaj, unë e kam tigonin që nuk përdor vaj fare, pra nda e po i përgoj, në që se ju keni nevoj për më tej për vaj, mund të shtoni gjithmonë. Pasi që domatet e zeza i kemi fërguar, tani vazhdojmë që të pregadisim edhe mishin për qofte. Një gotë e qajt, thërmia buke ose prizla, një vezë, kryp, pak piper të zi, pak piper të kuq, dhe gjysëm qepe në rende. Tani me dorë, brumin, fillojmë që ta mbledhim. Duar të e bëj pak me vaj. Dhe do formoj qopte të vogla. Pastaj do i shtypim kështu pak. Rendisim në një pjatë. Tani qoftet e pregatitura do i fërgojmë pak në tavë. Në tigan kam shtruar pak vaj dhe tani do i rendis qoftet. Do i fërgojmë nga të dy anët nga pak. Edhe qoftet i kemi gati, tani vazhdojmë që ta pregatisim edhe sosin. Një tigan kam shtuar gjysmën e qepës dhe një lukë të gjelles gjalpë. Tani do presim derisa qepa të fërgohet. Pasi qepa është fërguar, në tigan shtojmë pak piper të kuq. Pak piper të zi. Pak kryp. Shtojmë 2 lukë gjelle, salt, domatesh, past, petrash. Shtojmë edhe 200 ml ujë.
Lëm kështu pak për 5-6 minuta, derisa masa pak të troshet. Presim vetëm edhe pak, derisa të troshet masa mirë. Tani që i kemi të gjitha gati, marim dhe i mbështjelim. Marim një fetë, domate të zezë, e mbëjmë për së gjati. Një tjetër për së gjëri. Në mes, da vëndojmë një qofte. Lakojmë njërën pjesë kështu. Tjetërën pjesë kështu. Një nga kjo anë dhe një për përmbi. Me anë të një rëmojsës e shtrëngoj. Tani vendoj një copë spec, një domate sherry. Kështu të pregaditura dhe i rindisim të gjitha në tepsi përpjekje. Do e demonstroja dhe një, pra njërën e vendojmë për së gjati, tjetërën për së gjëri. Një qofte e vendojmë në mes. Dhe kthejmë. Një herë kështu, një herë për anësh, një herë për lartë, dhe një herë për së gjëri. Në anë të një rëmojsës, dhe kapim në mes. Vëndojmë një copë spec, dhe një domate sherry. Pasi rëndisim të gjitha në tepsi për pjekje, nga salca e pregaditur, shtojmë në tepsi. Hedhim kapak edhe për mbi. Kështu qoftët e pregaditura do i fusim në furt të nxeht, 200 grad për 20 deri në 25 minuta. Domatet e zeza sa po i kemi larguar nga fura. Do presim pak që të ftofen, do pastaj edhe do i servojmë.